Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani zhvilloi një takim me Gabriel Escobarin, zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit, për çështjet europiane dhe euroaziatike dhe përfaqësues special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, i cili vizitoi Maqedoninë e Veriut. SBA ka rol kyç në të gjitha momentet më të rëndësishme politike, të brendshme, të jashtme, të historisë më të re të Maqedonisë së Veriut, tha Osmani. Ndërka që a i shprehu mirënjohjen për mbështetjen afatgjatë nga Shtetet e Bashkuara për proceset e përgjithshme reformuese, duke theksuar se qeveria dhe institucionet e tjera vazhdojnë të punojnë me përkushtim të fortë për zbatimin e reformave në fushën e qeverisë së mirë, sundimit të së drejtës dhe luftën kundër korrupsionit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani zhvillon vizitë zyrtare në Shqipëri në datat 4-5 shtator. Osmani do të qëndrojë në Shqipëri me ftesë të presidentit shqiptar Bajram Begaj dhe do të pritet me ceremoni zyrtare. Ende nuk janë publike detajet e vizitës zyrtare të presidentes Vjosa Osmani. Nga të huaj që kanë zgjedhur të pushojnë në Shqipëri, italianët kryesojnë listat, kjo sipas të dhënave të publikuara nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Në 6 mujorin e parë të këtij viti, pra nga janari në qershor në Shqipëri kanë hyrë mbi 310.000 italian. Krahasuar me një vit më parë, kjo shifër është rritur me 57%. Vendin e parë është turizmi patriotik nga shqiptarët e Kosovës, që nga janari në qershor kanë hyrë 1.38 milion, 43% më shumë se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Italia u përfshin nga moti keq, meteorologët dhanë alarmin e kuq për Lombardinë dhe Portokalli në 6 rajone të tjera. Në Gjenova, 80 mm ujë ra në 60 minuta, ndërsa përmbytje pati në të gjithë qytetin, nga stacioni Principe, në zona qendrore si dhe nën kalime të mbyllura. Për shkak të rufeve dhe sistemet hekurudhore në Novi Ligure, patën probleme. Ndërprerje të linjës Torino-Gjenova dhe disa trena u detyruan të ndalonin. Ndërsa veriu i Italisë është përfshirë nga rreshtet të dendura shiu, jugu digj. Aeroporti i Trapanit u mbyll për 4 orë për shkak të zjarreve. Në Skopelo, sërish për shkak të zjarreve, u evakuuan 400 turistë. Fondi Monetar Ndërkombëtar miratoi një paketë ndihme prej 3 miliard dollarësh për Pakistanin për mbytjet e shkaktuara nga shira tërkor dhe shkrirja kullnajave në rajonet malore veriore të Pakistanit. Vitin e kaluar morën jetën afro 1600 personave, më shumë se 1/3 e të cilëve ishin fëmijë, dhe ndikuan rreth 33 milion të tjerë. Për mbytjet përfshin 1/3 e vendit, duke lënë 10 tramira të bllokuar në rrugë, pa ushqim dhe ujë të pastër. Ndërkohë shkalla e varfërisë në Pakistan ka rritur në 21.9%, duke mbuluar më shumë se 1/5 e popullsisë, sipas të dhënave të FMN-s. Luiza Agega, edhe pse e dëmtuar, ja doli të regjistrojë një kohë fantastike në kampionatin botëror të atletikës. 34-vjeçarja shqiptare mbylli garimin në vendin e 8, por gjithsesi arriti të realizonte kohën më të mirë personale në garën e 3000 metrave me pengesa. Atletja shqiptare ndali kronometrin në kohën 9 minuta 10 sekonda e 37 qintat, duke regjistruar dhe kohën më të mirë personale për vitin 2023. Gjithsesi ajo është kampionja e Evropës në fuqi, e pritet të përfaqësohet në lojrat olimpike të Paris, ku Shqipëria shpreson që për herë të parë të arrijë një medalje. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.